Ask Trade në bashkëpunim me HP mbajti një prezantim përgjithësisht nga teknologjia e printerëve të HP-s. Prezantimi i dedikuar për kompanitë e shitjes së hardware-it kishte për temë rrisit nga sektori i printerëve të HP-s. U prezantuan të rejat, si teknologjia wireless e integruar brenda modeleve të reja të printerëve, si dhe përdorimi i tyre. Në këtë ngjarje u prezantua edhe teknologjia e re HP Smart Install, e cila mundëson instalimin e pajisjeve në kompjuter pa përdorimin e driverave nga interneti apo CD, por vetëm përmes kyqes e printerit në kompjuterin e përdoruesit. Temë tjetër e shtjellur në këtë prezantim ishte edhe kujdesi i HP-s në aspektin ekologjik dhe zvoglimi i emetimit të dioksidit të karbonit. Agim Hajziri na tregon më shumë për këtë ngjarje. Eventin sotëm është organizuar nga kompania Hewlett Packard në bashkëpunim me kompaninë AskTrade, e cila është distributore autorizuar për produktet e HP-s për Kosovë. Ky event ka të bëjë kryesisht me prezentimin e produkteve të reja, të cilat janë aktive që nga prilli 2010. Ky event është organizuar kryesisht për partnerët, të cilat bën shitjen e produkteve të HP-s dhe njohin e produkteve të reja të cilat janë në treg. Se dhe sidomos me njohin dhe risit në teknologjinë informative, sidomos në asaj të produkteve dhe të pakart. Kujt i dedikohet kjo event? Kjo event i dedikohet partnerve, për të cilat kanë rast të njihen me produktet e reja, sidomos produktet të cilat janë aktive që nga prilli i vitit 2010, dhe risit në teknologjinë e printimit.